Jo, s'ka problem, s'ka problem. Nashta ju ndërprerë, nashta i kuki, nashta ju ndërprerë, më falni Allah ile. Ju kem të shku rrugës për vështrimin që ndërprerë. Ja drejt që shtysh këna emë, kthejes të mohoj tani e kije. Ku të rrethi aty? Ha? Të rrethi? Ja, mos hin rreth se del i pian. Ja, ja, drejt drejt për të. Po, drejt, drejt. Po. Ja, po, ha? Bashkë, a shkoj se A shko, shko, hajt! Jo, veç pak se s'po shkan, edhe shumë jetë mbo nërvëz. Nëjmë, po gjun, senë në bërë, qka u bo kjo papuqe, herë ma gjun topin, herë mi gjun do shorëce, herë... Kena mësafir, hajt se përlo... Kena mësafir, po s'po muj me duru mo! Mës ma qëllë me gojnë, që taj tjeti që s'në olëna, mës ma qëllë gojnë, hej! Po s'jom të të qëllë gojnë, po jom të talzu drejt, merë në vesh krejt, veç zullo E budolla? O i këshike, po ma miru konët pas mos një atri shpi ma largune. Pa ti ma ke gjuna imi nga bërë kështë, s'këm pone në më parë. A këtë kërda? Pa na imi po ma këtëm. Ha? Na imi ma këtëjshë. Pa nërma që të këtëm, ma gju kuqin së të këtëj heq. Në me së të këtëj, u bo nëmi së të këm gjua, u bo nëmi së të gjua, për djenë more plakës, që së në me dydu Ai është kur, ja është vërtet thjesht, ma si u cilë ki muhaben gani pra, që bashkimi që shtojnë është i drejt, bashkim shke këndosh ma ruma platorin, që shtojnë ta kumru platorin një mbor rafsh, vesh për djallë për e tash, vili vili një papu që bo nëmi, që e hupi krejt, e hupi punë e modën njërë për mua. Nuk është problemi vishë të papu që ja po shpirtin fit që të ma ke pru, a bën dy lu kafe se më ka argju shëqere. Gjalli desha më shku me bjetë dhe kafe, ti këm lifti. A i trosh paka? A? A i trosh paka? E qa po në mjeta kafe punë ma dhe fërë? Po ani punë ma dhe fërë, po ti ma ke pru shpirtin fit që ti pasha shpirtin e kuna dhe... Ani me pësë për desh, Jo, a? Qës për desh, ku bëjtë mirë atje? O, na e vesh kur desh një ditë. Që, se ty nuk mire ki se s'ki burë, edhe që shtojnë, aj nuk është burë, se ti s'kishe fulej, se vesh ta kishë bërë njëre. Shuj me guzovë, për sa bënd, edhe ti full që të. Shuj! Vesh pak, etë se shpirti që të më përë. Nuk përë, shpirë, nalisht ashtë, do të mu qëllë, nalisht të, hajde shtë. Veç, o naim, shuj! Jo, me që faq shujt një, unë jam dal diz, nuk muj munal! Kile mi gëjmë, që jemi shumë shirva më nëve! Nuk du, munal! Nuk du, munal! Pasha familin e marë topin të shuta i vëllë e që i din... Mureve! Po, topin e shutan, po të klejet apet! Sa dosh në ke posi vjetë? Sa dosh në kisi vjetë? A kini që nga 200? A fërësish atje? E ta pruvë zoti që për majhë në kitë shpirt, a dyjë t'i pashtë qëtërin vitë, edhe ata kanë gjeqë, knaqë. U të fatë, koja e arami! Se e në kanë gjeqë nuk gjithë bakë shkër kush, e knaqë që atëhere, Ani që ako dirje në kanë gjeqë knaqë me vishë gra. Me që të durë t'akum rriqit na imë, e dhe fërët një që shkonë halëjek. Pa ta rritë platorën rritë na imën ti... Po me rani ka hi kujshin e rani, po që ata po të Ta se mu shpirtin, shpirtin ma hongre. Thash një ditë vetë me veti, o zëtë që qërë që së të kom vjehër. Po më shërdhër, se vjehërën ta unë e knaqë, për më se më shërdhër. Se? Valaj, vjehërën e më që të më kukë të banë. Për të banë, nërmal që të banë, se se... E më ty bile. Kën e banë, bre, që të... Mu dhe ty bashkë. Më shtashti mëj se këm shoqë që sa vjetë që atë nini nini. Po Hajde shtashe, ku shkëm të shpia, e se, këtë tesha ti ka halakot, se më tha, këtë tesha të mja halakot. A mërë dhe, se t'ki fajti hesh, unë i ka, hajnë, unë. Nëne. Qabo? Le, më këshikën e hatë. E lo këshikën e hatë, nale mërë pak këtë non, nale pak. Le, më këshikën e hatë, mërë, le, këshikën e hatë, po t'ja disat mirën t'a ka bo. Oshte vërtet. Qa po kilimin e kilimin e punkon? Ma kanë gji manzive jetën, manzive, po kove të fundit do me kopi ti e. Ani, ani, shumë se bë nërvaz, se një me asë nërko, ma bu keshë me ka shumë se bë nërvaz, se tashin këtësove dhe, që mësë më bëta si mjetë të rosi që pjotë. Hajde, hajde, që po keshë pak, në zarë. Bole miro, a tha me posë shpinë pak ma larkë, që ti një... Po vish një atri, bile. Po a ke në deti? A keshë në dërë, shpasë me ditë, po ta menajtë, për dhe ditë e se fi, hajde se s'pëm rritë për ty se, kësh për ta këshin filxonin. Andurë s'ko ke kona, e pëse më thejshë e më shku në velipoj. Pune mo dhe deti, si ati, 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 si No, Një, kështë kam e gjinare, ti më të bëbë të lëjtë, o mihri. Gëk! Që si gava saj motre ljore, s'pe e mirë, është e si kush me sani, për për...
Po një nona ka po që shtonë e dreq. E të kështikon e kujtje të lime, kështike ma të miro, po ti du të mu lutë sabak, shambe tho, shëqër zëti që nga ka që zëti këtë kështike, ti po të kjo zullumi nuk është ka ma qkoqë, a e të e dit ti bile. Jo, unë e marrë dhe pisoj për që ta pëmdhime. Po li marrë pak në shtatë nga? A pëqet me tjesha dhe pëqet që të në tarasë në pëti shtërej? Mori ti po mi gjunë, ku kua një ka njerë do shorë, që ka njerë dele dhe nëjë san tjetër ati të ma gjujtë në pak marrë. A në dojsh mija tjem, se të pasë, që ta jenë edhe të leo me kështë ndërë edhe në maqinë centrifugë, se shka kje tjetë? Po qa ko lidhje po, veç për me më qitë mu, që ishtu mu qartë? A pja nërë më regojnë se hina papuqe? Pa shta zotin edhe unë po që ditna kjo po folka si qakol? Ha? Jo si qakol po kjo... Jo, që një avë dit jam të menu që ish mu përlo me to! Ja mu po më dhikë me të majini, se gjoll ish rritë edhe pak për që kjo, se kalëm më rritë. Se që të vaka, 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 vaka... Vaka, vaka, është një kong, vaka, vaka, vaka... Se kjo është budalith që rrin një dhome ty... Budal, që rrin me ty një dhome ja ja e shurdhën të full. Rrin salën kjera herë, ha? Sa pas ke më gjithë këtë gjutë pa pasër që për full? Po që të natën më rekanajt qutë që shkësh me më bo një zullumë u ma gjujtë një tatë një papuqë. A i këmbi... A i qinë erë më kam shumë kryune? Oj, ti samë nësë më të di për për qelë, na. I këmbi... Ta? A dhe ti si kjap të arrosi që plak gjuje? Ishë me ishë ma, o, heshë ma gjithi më së më bënë, mas ma qini më cini, o, hej, a di më shonë njërin e rejtit për dhe ti kujdes? Ejnone, ha? Ejnone, di shë kosë tu? Shuj, apo pina i kofe, apo dolem shkëm pina i kofe, vala mirë shkon, vala mirë shkon. Ha, shkët të me pëve, ha, shkët të me pëve, a di qysh së më sumu për lo me ty, i rosh pishmone, di qysh bre? Këka ku që këtë vishma kërin, ke, ti të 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 të